Pavarësisht kushteve të pandemisë, sipas udhëtarëve, urbanët në kryeqytet janë të tejmbushur. Urbanët çdo mëngjes kanë këtë pamje, udhëtar të shumtë, pa distancë jashtë çdo rregulli për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Gjithkush mundohet të mbërrijë në kohë në destinacion, ndaj në disa raste nuk marrin parasysh dyndjen në të vetmin mjet të transportit publik në kryeqytet. Mizerable, ne s'kemi ç'bëjmë ja, do shkojmë në spitali. Mi detyruat hesek, kuptoj. Plot kishte. Krahasuar me para pandemis, fluksi udhëtarve ka rënë, por sipas qytetarve, sërish situata mbetet shqetësuese, pasi nuk respektohen masat antikor. Dy ndje kap, maskat i mbajnë të gjithë. Këto dy ditë kshu i kam parë. E njëjta gjë. Njerëz kap, maskat i mbajnë gjithë secili. Nuk ruhet. Shkurt. Unë tash sa erdha nga Kashari, ishte grum. Me rikthimin në punë të urbanëve, u deklarua se do të jetë bashkia ajo që do të kontrollojë për zbatimin e masave, por siç thonë qytetarët, kontrollet janë vetëm për biletat. Po kontroll për bileta po. Jo, pra gjë tjetër jo. Për biletë. Kontroll ka, hyn kontrolli stacionit tjetër më ushtet dingës. Shqetësim tjetër i tyre është dezinfektimi nga brenda i urbanëve. Kushtet janë këto që janë, për mendimin tim, është nuk është e justifikueshme që ky mjet i këtu të dezinfektohet çdo mëngjes. Ose edhe mundësisht dy herë në ditë. Oraret me më shumë fluks janë ato të mëngjesit dhe të pasdites, kur qytetarët shkojnë e kthehen nga puna. Por pavarësisht frikës nga pandemia, ata qëndrojnë përsëri në stacion, në pritje të urbanit të radhës, me shpresën se as sot nuk do të infektohen.